Çmimet janë shumë mirë. Me leverdi, po s'ka në lek njerëzit, janë të papunë. Edhe papunësia bënë që nuk ka blerës. Mundi të marrin 1 kg domate, s'merë 3 kg domate, për shembull, kur ka, nuk është, nuk ka popull i lek. Çmimet janë të arsyeshme. Domethënë, domatja është me çmimin, domethënë që krahasimet e vjetra kanë 1500, domatja me 500. Mandarina shumë lirë, 700 lek, 600. 600, më shumë s'ka domate, domethënë. Është. Produktet e tjera, te ulliri varion në 2500, 2000. To. Po, të njëjtët nuk ka ndonjë ndryshim përveç domates. Këto frutat janë lirë, po thaj limoni është shumë lirë, 600 lek. Portokalli është 700, varion 600, 65, varet nga cilësia. Mandarina 700, 65. Varet nga cilësia e mallit. Një vit parë kanë qenë 1000 mandarina, se kam shitur mandarin. Edhe portokalli ka qenë 700, prapa jo cilësia. Po. Por rrogat i kemi ne e shtrenjtë. Një vit më para është 10 lek më lartë, çdo gjë. Po nuk e del pensionisti me 100 lek, çfarë do bëjmë? Me 100 lek. Nuk e del dot. Edhe çmimet janë të barabarta, ashtu siç kanë qenë edhe vitin e parë, edhe vitin tjetër, 2-3 vjet kanë çmimet janë të barabarta, të njëjta janë. Të shtrenjta janë sigurisht. Po papunësia, prapë vazhdon papunësia. Çmimet janë një lloj, siç është papunësia, është tamam, po lek nuk ka. Për të bler i blej me zor, ose ai që është pensionist, ose ai që është invalid. Nuk janë datë të sakta paret, për shembull, nuk ndajnë në ditën e saktë, për shembull, çështjen e pensioneve, të invaliditetit, pensioneve pleqërisë, këto gjëra nuk ndajnë sakt. Me ekonominë e dobët që kemi ne nuk e përballojmë dot. Edhe papunësia është rritur fort, edhe çmimet janë rritur. Edhe kush është në pension, për shembull, ose pension invaliditeti apo pension kështu, nuk jepen në datën e caktuar dhe janë shumë të ulta këto. Çmimet janë të ulta se është super prodhim, është prodhim i madh, madh i vendit. E mi, ti po bere qabrës ne po punojmë, po shesim. Është prodhim i madh, gjithandej madhi me mandarina, portokalle, molla, gjitha. Çmimet janë shumë të ulta, shumë të arsyeshme. Edhe njerëzit blejnë se kudo dyqane. Shumë mirë duken, si fillim që është i stinës, çmimet janë të arsyeshme. Çoftë, mirë. Thank you.